Çdo ditë pesë me zbritje çmimesh, ofertat e ditëlindjes po vazhdojnë e ti hajde me i pa produktet në zbritje. Cot Ike 39 cent, shpar vajulliri 2,69 cent, donut me jogurt dhe shpar 400 gram 1,79 cent, akullore të ndryshme dhe shpar 700 gram 1,29 cent, patate stik dhe shpar 1 kg 1,39 cent, pizza të ngrira dhe shpar 1 kg 4,29 cent, brokoli dhe shpar 600 gram 1,79 cent, misën i ëmbël dhe shpar 300 gram 75 cent, Rio Mare Tuna 3 plus 1 gratis 4,59 cent, Oriz Ducato di Mantova 99 cent, dhe shpar nektar 85 cent, Bravo Lëng Molle 98 cent, detergent Fairy Lemon 1,29 cent, Letër Tualeti Zeva 1,99 cent. Për më shumë, shpleto fletushkën. Më mirë në shpar.